Gruaja jote nuk ka të drejtë, as kush tjetër, me majtë zi për as kanë këtë dynja, për mi 3 ditë, për pos gruja për burrin. Veç gruja për burrin për gru, gruja për burrin. Me pas deken ti, para grustane, që e gruja jote, e ka obligim tani me majtë zi për ty 4 muaj e 10 ditë. Pavarësisht, a është nuse e telit, dhe me thonë, mujtë e parë, kërkardha, po dhe vitet e parë dhe nuse e telit, përdor popull mirë figurative. Apo ma djelën e së është da që fejuar. Apo është nanë e fmive, apo është gjyshe, apo është plak, 80 vjetë, 90 vjetë, sa do t'i ketë, gruas, kur t'i vdes burri, është regull koranor dhe profetik. Me ajet koranor, Allahu ka thonë, "Walladhina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan tarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10." Dhe atyre të cilave vdesin burrat duhet të presin 4 muaj e 10 ditë. Pjesë e sajna është edhe dete që është sharh hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam që ka pak më herët, illa lil mar'ati li zawjiha 4 ashhurin wa 10. Nuk lejohet askush me majtëzi mbi 3 ditë, përpos gruas për burrin e saj 4 muaj e 10 ditë.